I zhdukur prej 28 gushtit u gjet në ishullin Rodos të Greqis trupi pajet i biznesmenit shqiptar të ndërtimit Gjani Topalli. Autoritetet greke arrestuan një 53 vjeçar grek dhe djalin e tij si autor të dyshuar të vrasjes pronari një hoteli. Vrasja u bë me litar, ndërsa për të fshehur trupin u ndihmua nga djali i tij 20 vjeçar. Pas arrestimit biznesmeni grek, identiteti të cilit nuk bëhet i ditur, deklaroi para hetuesve se nuk ka pasur ndërmend që ta vriste, por po përpiqej të ndihmonte djalin e tij. Ai erdhi në hotelin tim i dhëur dhe po përpiqej që të na godiste edhe mua dhe djalin. Nuk kisha ndërmend tavrisja. Gjithçka ndodhi për vendmbrojtje. Gjatë përleshjes fizike me të kam kapur një litar në përpjekje për ta neutralizuar. Ja rrotullova rreth qafas dhe pak çaste më vonë kuptova që e kisha mbytur. Bashkë me djalin e zhveshëm dhe më pas e dërguam në një rrugë të shkretuar. Unë kisha një borxh prej 75.000 eurosh për një punë që më kishte kryer në hotel që në vitin 2019. Policia greke arriti në gjurmët e biznesmenit pasi 46 vjeçari shqiptar ishte personi fundit që ai kishte takuar. Kamerat e sigurisë zbuluan gjithçka ndodhi, pasi biznesmeni u përball me prova të pakundërshtueshme. U detyrua të rrëfej krimin dhe vendin ku kishte dërguar, kufomën e shqiptarit Gjani Topalli. Fillimisht në marrin e parë në pyetje, greku pretendoi se takimi ishte anuluar, por kjo nuk i bindi hetuesit, të cilët u rikthyen sërish tek hoteli. Zhdukja e biznesmenit shqiptar, babai i tre fëmijëve, u raportua të martën e 30 gushtit nga policia greke. Të nesër me në automjeti ti Honda CRV Blue, u gjet në një zonë rurale me dritare të hapura dhe paçelsa. Një oficer ushtarak dëshmoi se kishte parë makinën në orët e para të 29 gushtit. Në orën 22:30 së dielës, viktima u regjistrua nga kamerat e një kabine pranë hotelit të autorëve, duke blerë cigare dhe folur me zë të lartë në celular. Më njëherë pas kësaj, aparati i tij celular dilte i zënë.